E mbledhur prapa Vllaznia. Shohim se sa të ngjeshur qëndrojnë tre repartet. Mbrojtja me susha me sulmin. Danso provon këtë krosim drejt zonës për Sasrakun. Del Ujiq portieri dhe 2-2. Oke Bugu. Danso. Krosimi drejt zonës në krahun tjetër Hoxhallari me kokë. Shumë të top të rikuperuar nga ana e Danso, mund të përfitojnë këto momente Tirana, Taulant Seferi, kjo gjuajtje. Ndërsa këtu provon të majtë. Krahun tjetër Danso është për ndihmuar. Nuk ka skema tani, të gjithë përpara, të gjithë mbrapa. Batha, edhe një herë Danso. Richard Danso arrin të fitojë duelin e parë të Blojës, më pas topi mbetet aty Toshevski. Edhe i Danso kërkon atë Danso. Ai e godit një me Ta mbyll Adili Danso kthehet, është i vetëm me dy kundërshtar, afrohet dhe Muçi. Danso provon me të majtën. O banor. Topi që merret mjaft nga Danso, mos i kundërshton të skuadra tjera. Danso. Topi përpara, kërkon Seferi, kontrolli mjaft i mirë. I thit Taulant Seferi, kërkon Jemi vetëm një ditë në prag, kërkon këtu Danso, rikuperon dhe del Tirana, janë 4-3, pasimi për Muçin. Pret Torasa, Muçi hapet në krah, Muçi me Imamin, kjo goditje, pret Zogovic. Topi në krahun e djathtë. Bravo, bravo Aziz. Marku dhe Pozicion në të favorshëm Richard Danso, avanco përpara, mjaft i shpejt. Richard Danso dali mjaft i mirë, pozicion në qendër. Seferi nuk Min. Danso. Lëviz mirë, Danso e udhëheq topin. Richard Danso hapet në krah, hyn në zonë, Danso merr me vetëm Danso. Kjo lëvizje mirë e Richard Dansos. Shkon në kthjet Asani, topi marr mjaft nga. Kështu që dy rezultatet e fundit e kanë turbulluar goxha atmosferën në kampin e Laçit. Humbja në Fier, barazimi Skënderbeu në shtëpi, shumë ndërkohë edhe jetë Danso. Kërkon hapësirë Richard Danso, arrin të fitojë duelin e parë të Blojës, më pas topi mbetet aty Toshevski, edhe i Danso, kërkon hapësirë Danso. Ai e godit një. Mjaft mirë Dilaver, por mbyll Ismail Geci, Danso, pasim për Dorasën, kërkon pasimin ndër O banor. Topi që merret mjaft mirë nga Danso, mos i kundërshton skuadra e Tiranës, Seferi, topi u dhënë Kimi. Edhe një herë tjetër. Shohim këtu këtë ndërhyrje tjetër faull. Geci. Mundësia për Tiranën, pasimi në krahun e majtë tek Danso. Danso brenda zonës do duel me Obanor, vijon ta mbajë topin, pasimi tek Seferi, më pas Ismail Geci. Danso. Shmanget, jap një Richard Danso. Kërkon të njëjtë Bardhi, sërish për Danson. Jo më nga e Bardhi zonë të rrezikshme jep mundësi kundër sulmit skuadrës Tiranës. Danso shmanget mjaft mirë. Richard Danso. Eviton të rreziku. Danso. Për Ismail Gecin. Danso. Batha. Edi Del Danso, vjen në zotërim të topit. E shmang. Kërkon në krahun Ismail. Të arrijë deri tek mbijetesa. Danso. Danso, krosimi në shtyllën e dytë, goditja me kokë. Çfarë u bë? Hoxhallari. Danso. Pasimi në qendër. Zonës Sota, top që devijohet, por do të ke jo. Ka shqetësim në Danso. Është nigeriani që humbet duelin me Ganezin. Danso, pasimi në qendër, Seferi. I dhënë jo mirë nga Mugja. Hoti.